Ana personale, pa tjetër që identifikohesh me rastin, për shkak se të njëtin rutin djekim dhe ne. Edhe ne qojmë fëmijët ta në kopësht në mëgjes, pas taj shkojmë punë, dhe pikërisht atë ditë edhe unë, me bashkëshorten kam quar fëmijën tim në kopësht, në ato, paka shumë ato orar. Duke qënë se bëjmë dhe njëtin profesion, jemi avokat, pa tjetër që është dhe ana emocionale që identifikohemi me këtë rast, edhe ne gjatë ushtrimit e tyres tonë kemi pasur raste, konflikte, të vogla me klientë, deri diku kanë shkuar dhe kërcënim, edhe një fjalë e tepërt mund na jetë thënë. Edhe kemi toleruar. A di çfarë tha dje kolegja Andoja Allabani me burimet që ajo ka në këtë studio, aty ku jeni ulur, tham. Nuk është vetëm ky rasti, tha. Avokatët kërcënohen edhe rrihen. Ka pasur raste që dhe janë rrahur. Pra, më nxori në pa një element që ndoshta për ne, qytetarët, nuk është se e dim, ju një pjesërisht ma konfirmoni që ka presion, ka kërcënime. Pa tjetër që ka presione, do më thonë të gjithanshme, dhe sidomos, po, pa tjetër, ndodhë, dhe nga klientë caktuar që bëjnë presione, sepse nuk janë dhe të vetëdijshëm për pasojat e ligjit në radhë parë. Kujtojnë se flasin telefon dhe fjalet që vë thonë, kujtojnë se kur nuk kanë pasoja. Edhe mund të lëshojnë dhe kërcënime me mesazhe, me telefona rasti. Po dhe një rast që ndodhi në Lezhë, që dhe dhomë avokatisë, në denoncimi që pati dhe në deklaratën publike që pati për rastin e Zotit Mëngjesi, e citoj dhe rastin e Lezhës ku pati një rraje dhe një dhunë, do më thonë fizike, ndaj një kolegu atje. Nuk janë rastet izoluara, ka ndodhur, po kjo është një rast që tërheq vëmendjen e opinionit publik e para për personalitetin, sepse bëhet fjalë për një pedagog të juridikut, ish dekani juridikut, një njeri i qetë, që nuk ekspozoi as në media, avokat i shumë çështjeve dhe së fund me avokat i liderit të opozitës, Zotit Berisha, së bashku me Zotin Gjokuta, ishin të dy që ndiqnin çështjen e fundit dhe çështjen më të bujshme aktualisht të Zotit Berisha.